Shikues të nderuar, ju përshëndes, jemi në minutat e ditarit informativ në RTS Gjirokastra, ku ndër të tjera sot do të keni mundësinë të ndiqni. Përmeti ka hedhur një hap të rëndësishëm drejt ekonomisë qarkulluese me hapjen e qendrës së rikuperimit të materialeve të riciklueshme. Projekti realizuar në bashkëpunim me Bashkimin Evropian, Qeverinë Gjermane dhe GIZ, synon të ndajë shtyp dhe rikuperojë plastika, letra dhe metale, duke i rikthyer në ekonomi dhe duke mbajtur rëmbetjet larg lumenjve dhe tokës. Autoriteti për informimin mbi dokumentet e ish sigurimit të shtetit në bashkëpunim me Bashkinë Gjirokastër prezantuan manualin e ndërveprimit të pushtetit vendor. Manuali përcakton rregullat për verifikimin e figurave publike, trajtimin e vendvarimeve të dyshuara dhe përfshirjen e kujtesës historike në edukimin qytetar dhe jetën publike. Pjesë e fushatës ndërgjegjësuese që synon parandalimin e kancerit të gjirit u bë edhe Universiteti i Gjirokastrës. Një aktivitet sensibilizues e informues u organizua me pjesëmarrjen e studentëve dhe pedagogëve. Kundër të tjera u shpërndan fletpalosje dhe fiongoroz. Avokatët e Gjirokastrës janë bashkuar bojkotit të dhomës së Avokatisë së Shqipërisë duke pezulluar pjesëmarrjen në proceset penale për një javë. Rreth 100 çështje janë zhvilluar sipas parashikimeve procedurale nga gjykata, ndërsa kryetari i dhomës së Avokatisë në Gjirokastër, Arian Sotiri, thekson rëndësinë e mbrojtjes së dinjitetit profesional dhe të drejtave të qytetarëve. Ju njohim tani më gjërësisht. Përmeti ka hedhur një hap të rëndësishëm drejt ekonomisë qarkulluese me hapjen e qendrës së rikuperimit të materialeve të riciklueshme. Projekti realizuar në bashkëpunim me Bashkimin Evropian, Qeverinë Gjermane dhe GIZ, synon të ndajë shtyp dhe rikuperojë plastika, letra dhe metale, duke i rikthyer në ekonomi dhe duke mbajtur mbetjet larg lumenjve dhe tokës. Në përmet u inaugurua qendra e re e rikuperimit të materialeve të riciklueshme financuar nga Bashkimi Evropian dhe partner gjerman përmes GIZ. Ministri i Mjedisit, Sofjan Jaupaj, tha se qendra do të grumbullojë, ndajë dhe shtyp plastika, letra dhe metale, duke i mbajtur larg landfilleve dhe lumenjve dhe duke i rikthyer në ekonomi. Është kënaqësi e veçantë për mua të jem sot këtu për të përuruar impjantin e rikuperimit të mbetjeve në përmet, një investim që përfaqëson një hap konkret drejt ekonomisë qarkulluese në vend. Ky aktivitet vjen fill pas miratimit të ligjit të ri për menaxhimin e integruar të mbetjeve, ligj që synon të krijojë një sistem modern, gjithëpërfshirës dhe të qëndrueshëm që redukton ndotjen dhe rrit riciklimin. Krijimi i operatorit të trajtimit të mbetjeve krijon gjithashtu premisa për zhvillimin e një rrjeti të qëndrueshëm impjantesh të trajtimit fundor të mbetjeve në të gjitha zonat e menaxhimit të mbetjeve në vend. Me këtë rast, në fakt dua të shpreh një falënderim të veçantë për Bashkinë e Përmetit që vazhdon të jetë një bashki pionere në fushën e menaxhimit të mbetjeve, por edhe të zbatimit të projekteve. Ky investim bën pjesë në programin BE për ekonominë qarkulluese dhe qytete të jetueshme dhe shërben si shembull bashkëpunimi mes institucioneve shqiptare dhe partnerëve ndërkombëtar në rrugën drejt standardeve europiane, pohoi mëtej ministri Jaupaj. Investimi që shohim sot është realizuar me mbështetjen e programit IPA për ekonominë qarkulluese dhe rritjen e gjelbër, financuar nga Bashkimi Evropian dhe Qeveria Shqiptare, zbatuar nga GIZ në bashkëpunim të ngushtë me Ministrinë e Mjedisit. Impjanti i rikuperimit nuk është vetëm një strukturë fizike, siç e shohim, apo një zgjidhje teknike. Është shembull i një qasje të re kombëtare për menaxhimin e mbetjeve, që i shikon mbetjet jo si një problem, por si burim. Ky impjant ndërmjet përfaqëson një iniciativë konkrete drejt kësaj reforme që do të lehtësojë ndarjen në burim, përpunimin dhe rikuperimin e materialeve të ripërdorshme. Në thelb, ky është një shembull i transformimit praktik të politikave të menaxhimit të integruar të mbetjeve në realitete të prekshme për komunitetet tona. Ambasadori i Bashkimit Evropian, Silvio Gonzato, theksoi se ky investim tregon se si bashkëpunimi mes komuniteteve lokale dhe partnerëve ndërkombëtar mund të sjellë ndryshim real duke krijuar mundësi ekonomike dhe mbështetur rrugtimin e Shqipërisë drejt BE-s. Bashkia e Përmetit grumbullon rreth 1700 tonë mbetje në vit, por vetëm 1/3 e tyre riciklohet. Qendra e re synon të rrisë ndjeshëm kapacitetin e riciklimit dhe të mbështesë komunitetin në përfitime ekonomike. Autoriteti për informimin mbi dokumentet e ish sigurimit të shtetit në bashkëpunim me Bashkinë Gjirokastër prezantuan manualin e ndërveprimit të pushtetit vendor. Manuali përcakton rregullat për verifikimin e figurave publike, trajtimin e vendvarimeve të dyshuara dhe përfshirjen e kujtesës historike në edukimin qytetar dhe jetën publike, duke rritur transparencën dhe koordinimin mes institucioneve.
Në Gjirokastër u zhvillua sot takimi informues i organizuar nga Autoriteti për informimin mbi dokumentet e ish-sigurimit të shtetit, ku prezantua manuali për modalitetet e punës me strukturat e pushtetit vendor, i cili përcakton mënyrën e bashkëpunimit dhe përgjegjësitë që kanë institucionet vendore në procesin e verifikimit të figurës së individëve të propozuar për dekorata, tituj nderi apo funksione të tjera publike. Ndërlidhet kryesisht me drejtime kryesore të pushtetit vendor, siç janë këto pikat të përpashkën, procedurat për fillimin e verifikimit të pastërtisë së figurës së personave që emërohen në hapësira publike apo emra rrugësh, por edhe për dhënien e titujve të nderit apo dekoratave, dhe këtu është një pikë takimi me pushtetin vendor, që është subjekti kërkues në rastin konkret, dhe është autoriteti që zhvillon gjithë procedurat konform dispozitave të tij ligjore për dhënien e përgjigjeve institucionit të bashkive përkatëse, në mënyrë që ata të marrin një vendim të drejtë dhe të arsyeshëm për procedurat që flasim ne. Ky takim ishte i rëndësishëm për garantimin e transparencës dhe ruajtjen e kujtesës historike. Ndërlidhemi edhe me trajtime dhe nënvarime të dyshuara për ekzekutime të bëra gjatë periudhës fushë e objektit ligjit, që duhet ta themi, fushë e objektit të ligjit tonë, se autoritet është 29 dhori 24-ës, 2 Koriku 91. Dhe brenda kësaj fushë zbatimit të ligjit, ne kemi trajtojmë vendvarimet e dyshuara, të cilat janë bërë kryesisht edhe me vendim gjykate, po dhe pa vendime gjykate, po njëkohësisht trajtojmë edhe faktin që të burgosit kur vdisnin në përbugje, nuk trupat e tyre nuk i jepeshin familjarve, por ato varroseshin në mënyrë të fshehtë. Një tjetër synim ishte edhe zbatimi i ligjit që synon ndriçimin e së shkuarës dhe forcimin e vlerave demokratike në administratën publike. Operacioni për lirimin e hapësirave publike nga ndërtimet pa leje po zhvillohet me intensitet në të gjithë territorin e vendit, si pjesë e përgatitjes për zbatimin e programit të ri Rilindja Urbane 2.0. Kryeministri Edi Rama ka ndarë sot në rrjetet sociale pamje të reja nga operacionet që po zhvillohen në terren për prishjen e ndërtimeve pa leje dhe rikthimin e hapësirave publike në funksion të komunitetit. Në postimin e tij ai ka theksuar vazhdimësinë e këtij aksioni me një mesazh të shkurtër por të qartë. Vijojmë. Ndryshe nga ndërhyrjet sporadike, kjo nisëm është konceptuar si një proces sistematik dhe afatgjatë. Sipas kreut të ekzekutivit, ky operacion nuk është një aksion i përkohshëm, por një proces sistematik që ka nisur prej muajit korrik dhe po zbatohet me prioritet në të gjithë territorin përgjatë gjithë 4 viteve të qeverisë. Për të goditur më fort fenomenin e ndërtimeve pa leje, në kodin e ri penal janë parashikuar ndëshkime më të ashpra për shkelësit. Sipas portalit Hapësira ime publike, ku qytetarët kanë një rol aktiv dhe mund të denoncojnë çdo rast abuziv për ndërtimet pa leje, mësohet se deri më sot janë regjistruar 14.189 denoncime, prej të cilave 10.586 janë zgjidhur, ndërsa 3.603 raste janë në proces shqyrtimi. Pjesë e fushatës ndërgjegjësuese që synon parandalimin e kancerit të gjirit u bë edhe Universiteti i Gjirokastrës. Një aktivitet sensibilizues e informues u organizua me pjesëmarrjen e studentëve dhe pedagogëve, kundër të tjera u shpërndan fletpalosje dhe fjongoroz. Kujdesi, parandalimi dhe ndërgjegjësimi janë hapat që shpëtojnë jetë. Ky është mesazhi që u përcoll gjatë aktivitetit organizuar në Universitetin e Qrem Çabej në kuadër të Tetorit Roz, muaj ndërgjegjësimit për kancerin e gjirit. Zyra e Këshillimit të Karrierës dhe Alumni në bashkëpunim me një simbas të infermierisë zhvilloi këtë organizim sensibilizues për studentët dhe stafin universitar me mesazhe informuese, diskutime të hapura dhe shumë solidaritet. Universiteti i Gjirokastrës e Qrem Çabej bashkangjitet luftës për kancerin e gjirit, një sëmundje e cila po shqetëson aktualisht gjithë popullatën. Ne jemi pjesë e kësaj fushate, ndërgjegjësimi për gjitha nënat, motrat, gratë, cilat duhet bëjnë ekzaminimet e nevojshme për këtë sëmundje për ta parandaluar. Qëllimi i gjithë kësaj fushate është parandalimi i kësaj problematike që është aktualisht në gjithë botën. Ishte mjekja Drita Hine që foli për këtë sëmundje që merr çdo ditë jetë grash dhe vajzash, e cila njëkohësisht e vendosi theksin te diagnostikimi i hershëm.
Jemi sot këtu në përfundim të aktivitetit për sensibilizimin e muajit të kancerit të gjirit, për të sensibilizuar kështu të gjitha femrat, nënat, gratë, motrat, për të paraqitur për konsulta mjekësore për çdo problematik të tyre që kanë, me qëllim që të kapet në kohë kjo sëmundje, për të patur një diagnostikim sa më të hershëm, për të kapur në kohë dhe për të trajtuar në kohë, me qëllim që edhe ecuria më mbrapa të jetë e lehtë. Me që tham jemi dhe në muajin tetor, muajin e ndërgjegjësimit të kancerit të gjirit, mamografia në spitalin rajonal është falas për të gjitha femrat, pa qenë e nevojshme për të marrur rekomandim nga mjeku i familjes, mundet të paraqiten atje dhe ta bëjnë mamografin falas për ta parandaluar këtë sëmundje në kohë. Vajzat e sektorit të promocionit në njësinë vendore të kujdesit shëndetësor shpërndan për pjesëmarrësit, fletpalosje me informacion dhe fjongot në ngjyroz janë simboli i këtij muaji. Avokatët e Gjirokastrës janë bashkuar bojkotit të dhomës avokatisë së Shqipërisë duke pezulluar pjesëmarrje në proceset penale për një javë. Rreth 100 çështje janë zhvilluar sipas parashikimeve procedurale nga gjykata, ndërsa kryetari i dhomës avokatisë në Gjirokastër, Arjan Sotiri, thekson rëndësinë e mbrojtjes së dinjitetit profesional dhe të drejtave të qytetarëve. Që prej të hënës dhome avokatisë, Gjirokastër ka pezulluar pjesëmarrjen në proceset penale, duke u bashkuar bojkotit të shpallur nga Komiteti Drejtues i Dhomës së Avokatisë së Shqipërisë. Kreu i kësaj dhome në Gjirokastër, Arjan Sotiri, në një prononcim për RTS-n, theksoi se ndonse avokatët janë të ndërgjegjshëm për rëndësinë e shërbimit që ofrojnë ndaj qytetarëve. Ky veprim është i domosdoshëm për të adresuar shqetësimet serioze lidhur me ushtrimin e profesionit dhe respektimin e të drejtave procedurale. Avokatët do bojkotojnë vetëm çështjet penale, ndërsa për masat e sigurimit dhe për çështjet civile, gjykimi do të vazhdojë. Ky bojkot ka bërë që të mos zhvillohen gjykimet penale, qoftë ato të vendimeve të pushimit, qoftë me të pandehur të lirë, qoftë dhe me të arrestuar. Ky bojkot do të vazhdojë deri në datën 25. Se arsyeja e bojkotit nuk është nxjerrja e avokatit, por është mbrojtja e të drejtës të avokatëve dhe të qytetarëve në proceset gjyqësore përballë palishmërisë të oficerëve të policisë gjyqësore dhe të prokurorëve. Duke cënuar figurën e avokatit, gjithashtu cënohet një nga shtyllat e gjykimit, që është barazia e armëve dhe mbrojtja efektive në gjykim për të pandehurit. Ndërkaq Sotiri theksoi se themelore është dhënia e shërbimit ndaj qytetarëve, çka po i penalizon edhe ata. Është herë e tretë që avokatët kalojnë në një bojkotim total. Herë e parë është 2 mujori për hartën gjyqësore, ku avokatët bën 2 muaj grevë për të kundërshtuar hartën skandaloze gjyqësore dhe koha që kaloi rreth 2 vjet e gjysmë, mendoj që u ka dhënë të drejtë avokatëve. Aktualisht avokatët, ne sidomos jemi dhe rreth i largët nga Tirana, për të mbrojtur qytetarët dhe në pranë gjykatës së apelit në Tiranë, ku aktualisht po zhvillohen vetëm gjykime me të arrestuar dhe masa sigurimi, dhe pranë gjykatës administrative në Lushnjë. Pra kemi të bëjmë me defekte të sistemit që çalon shërbimi gjyqësor. Dhe aktualisht në gjykatën e Gjirokastrës, dosjet civile pothuajse kanë mbet stok, përveç zgjidhjes së martesave, konfliktet e pronësisë dhe konfliktet e tjera kanë mbi 5-6 vjet pa u gjykuar. Dhe mendojmë që nuk është pengesë kjo grevë 5 ditore për reagim të avokatëve, por pengesë ka sjellë mos eficienca e sistemit, mungesa e gjyqtarëve dhe gjithashtu mbyllja e disa gjykatave, se duhet që të kujtojmë për qytetarët që gjykata e rrethit gjyqësor Gjirokastrës mbulon rrethet Gjirokastër, Tepelen edhe Përmet. Burime nga gjykata e shkallës së parë të jurisdiksionit të përgjithshëm në Gjirokastër bëjnë me dije se rreth 100 çështje të planifikuara për ditën e hënë dhe të martë janë zhvilluar. Në rastet kur ka pasur kërkesa për shtyrje, seancat janë zhvilluar sipas parashikimeve procedurale. Pazari karakteristik i Gjirokastrës ka vijuar të jetë i gjallë edhe në këto ditë të fundit të tetorit. Nuk mungojnë vizitorët e huaj që shëtisin rrugicave me kaldrëm dhe njihen më nga afër me historinë e qytetit të gurt. Ata shprehen të mahnitur nga arkitektura, mikpritja dhe atmosfera që e bën Gjirokastrën një destinacion të veçantë në çdo stin të vitit.
Edhe pse jemi drejt fundit të muajit tetor, Gjirokastra Vion të mbetet një nga destinacionet më të preferuara për të u vizituar nga turistët e huaj, por edhe ata vendas. Kaldrëmet karakteristike, mikpritja dhe trashëgimia kulturore e qytetit të Gurt vijojnë të tërheqin vizitorë që duan të zbulojnë historinë dhe bukurinë unike të saj. Turistët shprehen të mahnitur nga atmosfera e pazarit karakteristik ku trashëgohen tradita, arti dhe zejet e vjetra, ndërsa vlerësojnë ruajtjen e autenticitetit të qytetit dhe mënyrën se si vendasit e mirë presin çdo vizitor. Yes, my first time. E adhuroj këtë qytet, është plot ngjyra, dritë dhe jetë. Më pëlqeu pazari i vjetër dhe mënyra se si njerëzit e ruajnë traditën. Dihet sikur ke udhëtuar në kohë. Më pëlqen të udhëtoj në periudhën e vjeshtës. Ka një pamje piktoreske. I really like the. Yes, we like. Është hera e parë që vi në Gjirokastër dhe jam shumë i mahnitur nga arkitektura dhe rrugicat me kaldrëm. Qyteti ka një atmosferë shumë të veçantë dhe njerëzit janë jashtëzakonisht miqësor. Gjirokastra është një perle vërtet, kam parë shumë qytete historike, por kjo është ndryshe. Gjithçka është autentike dhe ndihesh si pjesë e historisë, ndërsa ecën nëpër kaldrëme. Zgjodha për ta vizituar në këtë periudhë sepse është më qetë dhe po e shijoj të gjithë udhëtimin. We choose it because it's. Më pëlqeu mënyra si ky qytet ruan historinë e tij. Gjirokastra ka shumë për të treguar dhe është fantastike të ecësh në rrugët e saj të lashta duke ndier kulturën shqiptare. Shumë prej tyre zgjedhin muajt e vjeshtës për të shijuar qetësinë dhe ngjyrat karakteristike të këtij qyteti, që mbetet një nga perlat e UNESCO-s. Gjirokastra po e zgjat gjithnjë më shumë sezonin turistik, duke dëshmuar se atraksionet kulturore dhe historia e pasur e qytetit mbeten tërheqëse gjatë gjithë vitit. Mes ngjyrave të arta të vjeshtës dhe ajrit të freskët, Syri Kaltër vazhdon të jetë një nga destinacionet më të vizituar të jugut. Edhe pse sezoni veror ka përfunduar, turistë vendas dhe të huaj vijojnë të frekuentojnë parkun natyror për të shijuar bukuritë e ralla që ofron ky vend. Edhe pse jemi në stinën e vjeshtës, numri i vizitorëve në parkun natyror të Syrit të Kaltër vijon të mbetet i lartë. Turistë vendas dhe të huaj zgjedhin ta vizitojnë këtë mrekulli natyrore dhe në muajt e freskët të vitit për të shijuar qetësinë, ajrin e pastër dhe pamjen mahnitëse që ofron ky destinacion. On apprécie vraiment. Kam ardhur disa herë gjatë verës, por këtë herë në vjeshtësh krejt ndryshe. Ka më pak zhurmë. Gjithçka është me e qetë dhe mund ta shijosh më shumë natyrën. Uji është paq mahnitës, ngjyrat e vjeshtës e bëjnë edhe më të bukur. Është një vend që të qetëson dhe të bën të kthehesh sërish. The view, la vue. Kam dëgjuar shumë për Syrinë e Kaltër, por nuk e prisja të ishte kaq i bukur. Edhe pse është vjesht, duket sikur koha ka ndaluar këtu. Uji është i pastër, natyra përreth është fantastike dhe gjithçka shumë e mirëmbajtur. Më pëlqen që nuk ka shumë njerëz dhe mund të ndihesh pjesë e qetësisë së këtij vendi. Hier, aujourd'hui ici. Oui, c'est très joli. E vizitoj për herë të parë Syrinë e Kaltër dhe sinqerisht më ka lënë pa fjalë. E kisha parë në foto e video, por nga afër është shumë më mahnitës. Uji është aq i pastër. Më pëlqen që edhe pse jemi në vjesht ka gjelbërim, ajër të pastër dhe qetësi absolute. Ngjyrat e pembe përreth përzihen me blun e ujit dhe krijojnë një peizazh që s'gjen asgjë kundi tjetër. Mendoj se është një vend që duhet vizituar jo vetëm në verë, por në çdo stinë të vitit. Ndryshe nga shumë destinacione që boshatisen pas verës, Syri i Kaltër vazhdon të jetë plot jetë edhe në vjesht, mes ngjyrave të arta të natyrës dhe ujrave të kristalta. Ky park dëshmon se bukuritë e jugut nuk njohin sezon. Ishim në minutat e ditarit informativ në RTS Gjirokastra. Unë ju falenderoj për vëmendjen, ju uroj shikim të këndshëm të programeve tona në vijim. Bashkë miru pafshim.